Drugo, na koci što sam rekao, znači to je istina, jer u kapele Loznice ne se nalazi tijelo od Hajrizije, Faton. Faton, ono je koci ti kom se trupi i Fatonet, trupi Fatonet nuk është na Loznice, na kapele në Loznice. Da? Si pas ju, që mund më kom Fatona e njështë? Me zë vahë, ku onda bude? Van teritorije Srbije. Sot jashtë teritorije Srbije. Të me thonë, nuk është i Sërbi, nuk është asë i Burgosër? A një hapshë në Sërbi, një... Ne, budete sigurno tome. Znači, šta ti kiš, šta ti, znači, to šta ti pričam 100% istinu. Që më thonë, ajde, ti ke mush informacionin të kapelë dhe njeri ju, nuk është kapelë? On kaže da malo pre si rekao na njega da ti si bio u kapelu i ti si i ponio te zahtevi, te papiri i ti si... Valjda nije mi razumio dobro. Međutim, jesam, bio sam tu, ali nisam ispunio nikakve papiri ja. Čana, to je po asni dokument sa komu. Pua, dhe me thonë, ti më thonë të i pak marë të i që policin e kanë thirë, nuk ka qenë ai realisht, policin punë e kanë thirë edhe kjo është, dhe me thonë si një skenim për rostin e Loznicës për litio. Ti si më reko da policajt sta su ubili tok policajt, a unë nije bi u poslu, unë bi njega su ka zvali do to vese da dođe da radni van... Jeste, čovjeka nije bio na radno vreme, taj dan, znači bio sloboda, međutim zvali ga vanredno na posa da izađe, to može da se uzima te informacije. Da mu jasnim ovo, je to ta deska čan punka, a taj kan firme bilo punka. Po? Da. Te informacije može da se uzima samo iz šefa policijske stanice Loznica. Radno vreme od... To je tako, ako već mi kada mojete šefe policije s Loznice si ga čan punka, da? Da se vidi u koje vreme bi trebalo biti u poslu. Ali kam tom ne čarkovo do të njën pun. Da? Dhe ti po mendon të që i këto kete ka inskenu shteti, sër? To misli da je Srbija država Srbija iskenirao sve ovo poslu da bude tako, a? Ma jeste. Relativno. Sad da pričamo ovako. Relativno. Isti dan. Kad policija nije potrebno biti na posama, a izašao. U istom vreme, kad je bio skenirano, da, Hajrizija prođe tamo. Što bilo? Sad kad čene e skenu me, për me Hajrizi me kalu në qatë kohë atë, policijme kanë qitë në rrug, da? Drugo, da, kako ti reći, U isti dan kad je ubio policajac, u drugi dan bi trebao da bude proteste, kako kažete, zbog Njemci da sad treba da dolaze da kopaju u Loznice litijuma. Oni uradile ta skenar tamo, da ljudi, narod, medijite, da se funkcionira, da se fokusira tamo u toga, da bi se potpiše ugovor sa Germanci, sa Švabi. Sašo, thëta dit ka qenë skenume, për me ndodhë qaj rast, që mu morë me rastin e policit, ka pos me orë mu lado, që ka pas një manë dhe stema të, edhe për arsye që mus mu morë hesh për shurë si ka pos Gjermoni, ku ka pos me orë me nësumë, me shurë një marveshe, da? Izbog toga, da se otkaže proteste, da ne bude proteste, da bi mogli oni na miru potpišati ugovor, oni iskenirali to. To je bilo sve predvideno. To taja ka qene parashikume që ata me boqet që të loj që qytetarë mësë më ngritë në protesta, mësë më qunë protesta, po më morë me rajzen, këta me në shumë arvejshën në mënyrë pasësore. E mirë, thuj një pytje, thuj ti... Moshe jetë në pytje. Masi ti thuj pëpënën në marë të spitalit të Beogradit. Ku po bazuash që Fatana Rizi nuk është në Sërbi? Në qëfar informata? Kaže, on ti ju staj pitanje, kaže, a kako se bazirash ti...